Hello friends of AlexanderTV. Today we will learn Future Simple. Përshëndetje miq të AlexanderTV. Sot do të mësojmë të ardhmen e thjeshtë. Si fillim, le të shikojmë se si e formojmë ne të ardhmen e thjeshtë. E ardhmja e thjeshtë formohet me foljen will ose will not për fjali negative dhe foljen paskajore bazë. Për shembull, I will play. Unë do të luaj. Pra, foljen play në këtë rast e shohim në formën e saj të paskajshme bazë. Folja will, që do të thotë do të, përdoret në çdo fjali të future simple. Dhe e mira është se ajo nuk ndryshon në varësi të vetës. Për shembull, mund të themi I will play, që do të thotë unë do të luaj, por mundemi gjithashtu të themi dhe they will play. Ata do të luajnë. Pra nuk ka rëndësi nëse po flasim për një person apo për shumë. Folja will qëndron e njëjtë. Siç e tham, për të krijuar një fjali negative, duhet të përdorim dhe shtesën not. Pra, I will not travel. Unë nuk do të udhëtoj. Gjithashtu, asgjë nuk ndryshon edhe kur duam të referohemi personave që janë numri shumës. Për shembull, they will not travel. Ata nuk do të udhëtojnë. Pra siç e shihni, fjalia nuk ndryshon. E vetmja gjë që ndryshon është për embri vetor. Nga I, që do të thotë unë, u bë they, që do të thotë ata. Për të krijuar një pyetje në future simple, ne thjesht marrim foljen will dhe e sjellim atë në fillim të fjalisë. Will you watch the match tonight? Do ta shikosh ndeshjen sot? Shumë herë në të shkruar, foljen will do ta hasni edhe të shkruar si apostrof dhe ll, kurse will not, pra kur kemi të bëjmë me fjali negative, do ta shihni të shkruar si won't, pra won me apostrof t. Kuptimi është i njëjtë, thjesht mënyra e të shkruarit ndryshon. Le të shohim tani se kur mund ta përdorim future simple. Future simple mund ta përdorim kur ne sapo marrim një vendim spontan. Pra në atë moment, mund ta përdorim kur ne besojmë se diçka do të ndodhë në të ardhmen, për shembull, Portugal will win the World Cup. Pra Portugalia do të fitojë Kupën e Botës. Mund ta përdorim kur ne premtojmë diçka, pra I will not tell anyone your secret. Unë nuk do t'i them askujt sekretin tënd. Ose mund ta përdorim gjithashtu për të bërë një kërkesë. Will you tell John that I called? Do t'i thuash Johnit që unë telefonova? Dhe me kaq e mbyllim videon e sotme. Në këtë video ne mësuam se si të krijojmë fjali pozitive, se si të krijojmë fjali negative, se si të krijojmë pyetje në future simple dhe në çfarë raste e përdorim këtë kohë. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, edhe pse ishte pak e shkurt, shpresoj që të keni mësuar diçka të re. Sigurisht ka shumë gjëra për të mësuar për future simple, por kjo ishte një hyrje bazë që të keni një njohuri fillestare për këtë kohë. Më vonë sigurisht mund të prekim dhe tema më të avancuara për këtë kohë. Faleminderit që na ndoqët dhe faleminderit që jeni pjesë e AlexanderTV. Miru pafshim. See you next time.